cilësh mentaliteti i gabuar që kanë shitësat? Mentaliteti i gabuar që shitësat kanë është që ata nuk i tregojnë rezultatet e veta. Gjithmonë kemi një kështu bllokim, themi ne, unë nuk ja tregoj rezultatet e mia kolegëve ose ati shitësi tjetër, sepse gjithmonë jam ndjem inferior dhe ndjem keq. Pse? Sepse ky kolegu im ka 10 vjet, ka 6 vjet në kompani dhe ai ka 10 fishin e shitjeve të mia. Atëherë çfarë bëjmë? Ne vetëm çfarë ti futem halleve kot, më mirë nuk e tregoj rezultatin tim, edhe pres derisa të rregullojnë gjërat. Dhe këtu kemi dy fenomene të gabuara. E para njëherë është çështja e mentalitetit që koha kur të kaloj un kaq vite, atëherë do bëjmë një shitës shumë i mirë. Që kjo është totalisht e gabuar, sepse normalisht kur me kalimin e kohës neve tendencën e kemi që të bëjmë çik më tepër dembel, edhe na pëlqej ajo zona relative. Por e kishim dal, ishte një lajm para dy ditësh që Shqipëria është vendi i parë në botë për dembel. A është vërtet? Sa veta kanë pak të lajmin, se duke sikur thash unë. Është po jo ç'është kështu po? Po bëse. Mundet e vërtet ose jo, po përgjithsisht ka të bëjë me zonën e Ballkanit, me zonën për shfaqjes ndaj diellit. Okay. Vendet që kanë rrezatim të lartë nga dielli tentojnë që të punojnë më pak. Dhe dyta problem është që këta nuk duan të rriten ose nuk progresohen, po thonë të blokohen e thotë që unë kam frikë të rregoj rezultatet dhe kanë atë ndjenjen e krahasimit. Krahasimi dhe inferioriteti janë dy ndjenja që neve na blokojnë. Edhe çfarë ndodh? Ndodh që ti mbyllesh brenda dhe nuk rritesh. Atëherë, kush është ajo sugjerimi jon? Sugjerimi jon është që asnjëherë ti mos u krahaso. Gjithmonë modelohu. Nëse ky shoku i skuadrës tënde është më i mirë se ty, atëherë ti modeloj atë, bëj çfarë bën ai, kalo kohë, ermali më parë përmendi atë pjesën që rini me njerëz të cilët ju bëjnë të qeshni apo ju bëjnë që të ndjeni mirë, shumë mirë, mund të rini dhe me njerëz janë që shesin më shumë se ty ose që ti do të bësh si ai, neve gjithmonë përdorim këtë shprehje. Bekoi ata njerëz që ti do të bësh. Ata që shesin janë shumë të mirë me ne. Ata që din shesin mirë. Unë kam shumë qejf ata që shesin. Po, dhe gjithë çështja është që kjo është një lloj mundësie kur ti e modelon atë shitësin më të mirë, ti si thua, rri më tepër me të, diskuton më tepër problemet me të, bën pyetjet me të, ai ka interes të ta tregojë. Nuk është më ajo, kemi parasysh atë shprehjen që ustaj nuk i tregon ato gjithë sekretet e zanatit, sepse i merr vendin, jo nuk është e vërtetë. Sot njohuria është gjithandaj. Ai ka interes të ta tregojë ty sekretin ose teknikën e shitjes ose atë çfarë bën ai me klientin, sepse ai ka interes që në radh parë kur dikush të tregon diçka, ai që tregon mëson më shumë se sa ai që dëgjon. Dhe e dyta është që kur ai jep mundësi që zhvillohet kolegu, kolegu zhvillohet, krijon kolegu një teknikë tjetër të vetën dhe pastaj ai ta tregon ty edhe kështu zhvillohet kompania dhe ecën dhe puna bëhet më tërheqëse. Përgjithsisht unë bëj këtë pyetje dhe them, çiko, si do që të jetë kolegu jot? Do të jetë kolegu një person që është i paaft, një gdhë, një person i cili ka rezultate dobta? Jo, pse? Sepse normalisht kur kemi të tillë staf, edhe neve vetë bijem, na bije motivimi dhe jemi ne, pas kam unë koleg, dhe nuk të shtyhet puna. Yes. Kurse në momentin kur e kemi kolegun të fortë, kur e kemi kolegun që është shumë lartë, atëherë ti ke interes që të rritesh më tepër. Është si puna e futbollit. Sa veta ndjekin futbollin? Futbollin? Yes. Futbolli është gjë shumë e mirë për të studiuar për ekipet dhe për të që tregon fuqinë e skuadrës. Messi, që është kampion bote, edhe që ngriti atë topin e art, nuk mund të ishte dot ylli në qoftë se ai do ishte do luante me neve, do lushim bashkë. Në fakt atë topin e ngreti portieri, se ai priti topat. Po më mund, dakor. Po ju po them skuadra e bën punën. Pra, e po, okay, gjithë çështja është që skuadra është ajo që neve na, pra mos u krahaso, por modelo. Nëse ty të pëlqen dikush, bekoje edhe thuaj si ta zgjidhim edhe si të super, thank you.